zbulove seri në përfaqet e librit në Zgjohu Pozitiv. Përshëndetje, i dashur mik i programit Zgjohu Pozitiv të Radio 7. Jemi bashkë përsëri në rubrikën Zbulo Thesarin në përfaqet e librit. Sot do të flasim për një libër tjetër, Jeta e Krishtit, libri i parë, i cili është pjesë e serisë të librave të Thesarit, përkthyer, botuar dhe shpërndahet në Institutin Biblik i Shqipërisë në Durrës, për kishën shqiptare. Po për çfarë bën fjalë libri Jeta e Krishtit, libri i parë? Jeta e Krishtit, libri i parë, është pjesë e një serie prej 6 librash, ku do të studiojmë jetën dhe veprën e Zotit dhe shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Do të mësojmë për kohën kur Krishti erdhi 2000 vjet më parë, ka rëndësi për ne për të mësuar se si ishte Perëndëria Romake, cila ishte situata politike në tokën e Judes në atë kohë. Bashkë me këto mësojmë edhe për gjeografinë e tokës së Judes në atë kohë. Cili ishte Mateu, autori i Ungjillit të parë në Bibël, si është strukturuar Ungjilli që mban emrin e tij. Çfarë është mbretëria e Perëndisë dhe si dallon ajo nga të tjerat? Në këta libra, ne do të studiojmë për 5 etapat e jetës së Krishtit, dhe në librin e parë do të flasim për foshnjërinë dhe rininë e tij. Kemi mundësi gjithashtu të shohim edhe genealogjinë e Jezusit, saktësinë dhe rëndësinë e saj për ne si të krishterë. Jezusi në Egjipt, madje edhe disa gjëra mbi familjen e Herodit. Mes të tjerash do të mësojmë për Jezusin si biri i Perëndisë, biri i njerëzit, premtimet e Perëndisë dhe përdorimin e tyre në jetë dhe shërbesën tonë sot, duke mësuar edhe për suverenitetin e Perëndisë. Ndërsa studiojmë Biblën dhe kemi nevojë që të njohim teknikat e studimit, në këtë kurs do të mësojmë për 3 teknika bazë të studimit të Biblës, të cilat na ndihmojnë ne që të arrijmë një të kuptuar të plot të shkrimeve të shenjta. Po si mund të përdoret libri? Ky libër vjen në formatin e një libri studimi. Ka një të tillë për besimtarët dhe një manual për drejtuesin e grupit. Libri studiohet në grup. Ai ka 25 mësime. Pjesëmarrësit e plotësojnë librin e tyre në shtëpi dhe në studim diskutojnë mbi të vërtetat që kanë mësuar. Një mësim në javë. Për drejtuesin e grupit ka udhëzime konkrete se si duhet ta drejtoj kohën e studimit, ku duhet të përqendrohet, cilat janë pyetjet që duhet të ngrihen që studimi të jetë sa më i frytshëm. Dhe në fund të kursit ka një provim dhe ata që kalojnë me mbi 80% marrin një certifikat mirënjohje nga IBSH. Dhe ndërsa përfundojmë këtë libër, do të bëhemi gati për librin tjetër të Thesarit, Jeta e Krishtit, libri 2. Për të cilin do të flasim në rubrikën tjetër. I dashur mik, studio i mbushur me lutje, duke kërkuar Zotit të zbulojë gjëra të reja e të të aftësoj të kuptosh dhe të zbatosh ato që ti po lexon. Studio vazhdimisht duke bërë studimin një zakon të jetës tënde. Studio mendueshëm, duke shmangur shpërqendruesit dhe duke u përkushtuar me seriozitet në studim. Vlera e një studimi të tillë është e madhe, me të vërtetë thesare vijnë prej tij. Për ju udhëheqës të kishave, na kontaktoni ose dëgjoni nga një udhëheqës në një kishë tjetër për përdorimin e librave të Thesarit në kishën tuaj. Kemi ardhur kështu në fund të rubrikës së librit. Unuroj që gjërat që keni dëgjuar sot për librin Jeta e Krishtit, libri i parë, hyrja dhe foshnjëria, do të jenë një bekim për jetën dhe për shërbesën tuaj. Ashtu si që ka qenë dhe si që është për plot besimtarë që po studiojnë me të tani. Deri në rubrikën tjetër, nga unë Pëllum Ranxha, Zoti ju beko shumë. Zbulo Thesarin në përfaqet e librit në Zgjohu Pozitiv.